Të hënën 19 janar në orën 17, Kuvendi do të nisë zyrtarisht sesionin e ri ligjëbërës, ku në seancën e parë pritet miratimi i programit dhe kalendarit të punës. Programi dhe kalendari punimeve për këtë sesion pritet të jetë i ngjeshur dhe intensiv me reforma jetike për vendin dhe procesin integrues. Reforma në sistemin e drejtësisë pritet të jetë ajo më e rëndësishmja, ku ligjëvënësit shqiptar do të angazhohen dhe do të marrin praktikat si edhe rekomandimet e vendeve perëndimore. Kjo reform do të prek të gjitha ligjet për sistemin e drejtësisë dhe mund të shtrihet deri dhe në ligjin themeltar të shtetit, kushtetutën. Ndonëse majoranca e ka miratuar komisionin parlamentar që do të merret me këtë reform, marrëveshja e dhjetorit me opozitën mund të sjellë edhe ndryshime në mënyrën se si do të organizohet apo udhëhiqet puna. Gjithashtu puna e majorancës dhe opozitës do të përqendrohet edhe në zbatimin e pikave të rezolutës së përbashkët të fundvitit 2014. Pranë konferencës së kryetarëve tashmë janë të dokumentuara dy kërkesa: për ngritjen e komisioneve ad hoc për miratimin e një ligji për dekriminalizimin e parlamentit dhe institucioneve shtetërore, por edhe një komisioni për respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Këto dy çështje për muaj me radhë u kthyen në betejë politike mes majorancës dhe opozitës, ku demokratëve ju deshën rreth 5 muaj bojkot bashkë me ndërkombëtarët për të arritur të bindin Partinë Socialiste, Televizion Socialiste për Integrim për të punuar në këtë drejtim. Jo pa debat dhe kundërshti politike do të kaloj edhe ndërhyrja në kodin zgjedhor e njoftuar nga majoranca në kuadër të zgjedhjeve të 21 qershorit. Ndërhyrjet në ligjin zgjedhor do të jenë teknike në kuadër të ndarjes së re territoriale, por opozita ka bërë të ditur se nuk bëhet pjesë e tyre. Sipas deputetëve demokrat, ndërhyrjet në kodin zgjedhor kanë faktuar se ndarja e re territoriale ka qëllime elektorale. Në programin e punës së kuvendit zën vend edhe dy ligje për hapjen e dosjeve të komunizmit, që pa dyshim do jenë pjesë e debatit politik, por edhe ndjeshmërisë publike. Në këtë drejtim ka një iniciativë të zyrtarizuar nga deputetët Mesila Doda dhe Shpëtim Idrizi, por edhe një projekt që vjen si nisëm e Këshillit të Ministrave, përkatësisht nga Ministria e Mirëqenies Sociale.